Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Sot në fakt jam pak emocionuar, t'ju them të drejtën, sepse po kthehem pak mbrapsht në vite. Më duhet t'ju prezantoj një person që me cilin kam punuar një kohë të gjatë, por që është kthyer tashmë si mik shumë i mirë i imi dhe i familjes time. Është personi me cilin kemi qenë kolegë kur kemi punuar tek agjencia Ogilvy Albania këtu në Tiranë. Pesniku është ideatori dhe themelusi kësaj agjencie. Pra kemi qenë koleg, ka qenë dhe shefi im. Si ndodhin gjërat? Sinqerisht jam emocionuar dhe privilegjuar sepse më duket sikur jemi kthyer mbrapsht. Arsyeja pse e ftova Fisnikun është se unë sa herë që e takoj këtë person, mësoj aq shumë prej ti dhe kam frikën që nuk do arrit do t'ju a transmetoj juve, kështu që ja solla që t'ju a transmetoj direkt në mënyrën e ti fantastike për ta jetuar marketingun dhe vërtet me të unë kam jetuar marketingun. Atëherë nuk po zgjatem shumë, se mua këtu më keni, do më dëgjoni, por ju kaloj Fisnikun, i cili aktualisht është themelusi dhe drejtusi i agjencisë Karota në Kosovë dhe është edhe deputeti i Parlamentit të Kosovës. Po sot nuk do flasim për politikë, apo do flasim? Okej, okay, s'mund të shmangemi dot. Atëherë po ju lë Fisnikun dhe të shikoni se si jetohet marketingu. Faleminderit dhe mirë se erdhe Fisnik. Mirë se ju gjej. Është po aq emocionuese mu pa me Edën çdo herë që vinë në Tiranë edhe kish kohë që s'kam qenë këtu. Prej vitit 2010 që kam lëshu Tiranën, praktikisht nuk jam në Ogilvy Tirana. Unë jam angazhu në ma shumë politikisht në Kosovë dhe si them mu kanë lidhë këmë të atje. Dhe si pasoj nuk kam marrë shpesh këtu. Sa e vi, emocionohem, gëzohem. Edhe më vjen mirë që po ju shoh sot. Edhe po shpresoj se do t'ju spaku do t'ju frymëzoj një çik. Për ta dashur më shumë këtë fushë në të cilën unë jetoj dhe veproj tash 20 vite. Prej të cilave 6 shumë të bukura i kemi kalu bashkë me Edlirën. Edhe nuk është e vërtetë se unë isha shefi i saj, Edlira ka qenë administratore, drejtore, ekzekutive, unë isha vetëm drejtor kreativ. Kështu që Edlira rregullisht më ka bërtit me shumë drejt, duke ditë se unë jam njëri prej njerëzve më të paorganizuar që mund ta njeni. Sot po duam të fol pak për këto 20 vjet të mia. E kom bo një përmledhe punësh të mija që i kom bo gjatë kësaj periude, edhe është vetëm një shembul komercial cilin e kom marrë. Të jetosh marketingun do të thot të tashurosh atë si profesion, edhe unë i kam përzgjedh disa punë të cilat i kom bo nga zemra, disa punë të cilat i kanë zirë tashuria ime për këtë profesion, edhe ndikimin që ato punë kam pas në publikun, qoftë ndërkombëtar, qoftë kombëtar, qoftë vetëm lokal në Prishtinë. Do të flas pak edhe për fushatën e vjetshme të shpendit në Prishtinë dhe fitoren e vetëvendosjes në Prishtinë, të cilën unë kam udhëheq. Edhe gjërat që i kemi bo, po jo gjërat tradicionale që bëhen e që kuptova se kishit pas edhe dy prezantime tjera më herët nga të cilat keni mësu ma shumë ka ana komerciale. Unë du të flasë pak për këtë anën emocionale të punës edhe ndikimin edhe rezultatet të cilat zemra jep që paraja nuk mundet me nxjerr asnjëherë. Po nisim me një prezantim shkurtër për veten. Unë jam Fisnik Ismaili, në qunë Fisi,
shkurt edhe nuk di tjetër, s'pranoj asnjë noft tjetër. Jam i diplomuar në multimedia në Londër në vitin 1998. Tani po vjoj një master në Corporate Communications, Communication Public Affairs në Aberdeen, Skoci. Kam punu në Londër 7 vite pas diplomimit për një numër klientësh të mdhenjë, si që ishin Barclays Bank, Mattel, Cisco Systems, Apple Europe, Channel 4, ka pas edhe tjerë, British Airways, Sky, Mattel dhe me thash, a i mojë tërmëngjit. Dhe u ktheva, nuk di as vetë akoma pse, por tani po bën një 12 vjet që jam kthyr në Kosovë dhe në Shqipëri, edhe prej atëherë kam qenë shumë aktiv në të dy shtetet. Në Shqipëri e kam pas biznesin 6 vite, akoma e biznes vazhdon sot, por që nuk jam pjesë e tij. Edhe kam punu shumë edhe në Kosovë, si në aspektin social, ashtu edhe në aspektin politik, e mas shumë të komercial, po si thash nuk do të flasë për punën komerciale as pak. Pos kësaj punë që kam bërë për Apple, për me nisë kështu si muhabet, s'pëndizet. Kjo është një fushat dhe ka qenë fakt fushata ime e parë. Në anën e majtë është fushata zyrtare e iMac, të cilët ishin lançuar në 98 ose 99, nëse zgaboj, gjithandej në përbot. Ky ishte edhe kthimi i Steve Jobsit në Apple, edhe ishin produktet e tij të para të cilat ishin më inovative. Këta kompjuter kanë qenë, ishin përgatitur asisoj që vetëm me lidhje me një kabel edhe futej më njëherë në internet. Edhe kjo e bëri si një inovacion ku nuk duhej që ti të kaloj në për shumë procedura të lidhesh në internet. Edhe pa shumë sukses për shkak ngjyrave, për shkak të bukurisë. Po vazhdoj me ca punë, cilat unë mendoj edhe kam një lidhje shumë emocionale me to, të cilat prapë po e ceki s'ka të bëjnë me komercialin. Një prej tyne është posteri slogani NATO e Just Do It, të cilën kam bënë në vitin 1998, një vit para intervenimit të NATO-s në Kosovë. Sigurisht disa prej vuj e kujtoni, disa tjerë keni dëgjuar, keni lexuar për luftën në Kosovë edhe rëndësinë e saj për çlirimin e Kosovës, duke qenë vetë një mërgjimtar, atëherë me vendbanim Londër. Unë isha shumë aktiv në organizimin e protestave, demonstratave të ndryshme për të promovu gjendjen e Kosovës edhe për të bindur në një mënyrë ose tjetër shtetet e NATO-s që ta sulmojnë Serbinë. Kjo ka qenë një prej posterave që kam përdor në një prej demonstrata e më të mëdha ku ishim dikun gati 30,000 njerëz në Londër, të cilën prap unë me shokë kishim organizu, me qenë se isha atëherë edhe një prej bashkëthemeluesve të shoqatës së studentëve shqiptarë në Angli. Edhe kjo më njerë mori hovin edhe dolin CNN, dolin gazeta, dolin televizione, edhe për mua pat një farë suksesi se u shpënda mediatikisht, edhe pse nuk ishte në punë me lek, ishte punë zemre, u shpënda edhe sa do pak, po them, ndikoj në situatën që mbretron të atëherë, edhe një vit ma vonë nisi lufta, s'po them se nisi lufta, është kaku i këti posteri, por që në mënyra ndryshme, nga gjithë bota, na kemi, na si aktivist, kemi ndiku që të lëbojmë edhe të ndikojmë në përëndimin që të na ndimojnë të shlirojmë Kosovën.
edhe ndodhi dhe ndodhi fal punës së gjithëve, edhe fal kontributit të gjithëve. E kontributi im në fushën time ishte ky. E që kam kalon për shtypje ma shumë të preksaj është se në vitin 2011 po e njëjtë slogan është përdojnë Libi tash zdi se ku jenë frimzua ta, po duket pak e qartë edhe për mu veç se ata e përthire najbë për mu nuk e kanë realizu mas mirin bot, po për mu kjo kishte prap një farvlerë emocionale, sepse tash është punën tënde diku 10 vjet më vonë, duke u përdor për kauzën e njëjtë apo të ngjashme, është vërtet diçka që mbreslënse edhe frymëzuese po ashtu. Një prej punëve të mia tjera, e cila është e përhapur gjithandej, është logoja tifozëve e Kuqizi. Edhe kjo është një punë zemre. Këtë punë un jam një prej atyre që ndjek kombëtarën që nga viti 1994. Edhe isha kom shku në përndeshjet të Shqipërisë në për Evropë gjithandej. Edhe faktikisht mu më zhdasht dikun 11 vjet me ndjek Shqipërinë në përndeshjet të ndryshme, në për stadiumet të ndryshme në për Evropë, për me pa, për me përjetu, për herë të parë në Shkodër, duke e fut një gol. Unë Shqipërinë 11 vjetë kam pa ndeshje ku gjithmonë kemi humë me zero. Gjithmonë. Njëherë kemi lujtë 3-1 kundër Gjermanisë, por nuk kam qenë aty. Edhe... Por gjithmonë kam besu dhe vazhdoj me besu në kombëtarën, edhe vazhdoj me i pa ndeshjet për kundër angazhime e të mija të mëdha që i kam tani. E tifozat Kuqizi ka qenë një prej veprave që e kemë bërë bashkë me Edon Muagjeri, një ilustrus shumë i mirë, që aso kohë ka punu të tekne në Karrota. Edhe në shikim par duket si një logo e rëndomt, por ka shumë mesaje për brenda. Na kemi dashtë me ilustru një shqiptar tipik që ka kokën e madhe e prandaj ka plisin e vogël, që ka dhëmë të jashtë pak edhe ka vetëm një vetull. Që ka muskujt këtu të zhvillum, se zdjekjen e vrejtëna kur ushtrojmë vetëm dy palë muskuj edhe gjithmonë zhvillohemi kështu pak si ma të deformum. Edhe që zdi me lujtë futbol, prandaj kemi kap topin dorë edhe kemi shtrëngu. E këto janë ato porosit e fsheura, edhe në fundja kemi vë emnin Sabit, që sështë ta semën shqiptar, po e tregon një farë, e ka një farë humori për brenda, edhe kure kam pyytë ma dje një shokë tonin, pse kjo e ka emrin Sabit, tha po shia ftyrën, nuk e ka ftyrën për taulantë, dhe janë një tjetër. Ishim një 20 veta që erdhen prej Prishtine, edhe gjithë nga shenin këtu me qëti, që po përni këtu. Nuk ka shku një vit, gjithë dhe dyqan në Tiran e ka pas flamurin në derë, në gjithë dhe ndeshe që kemi bo. Tash për thënë që Sabiti është meritë Sabitit ose imja që kemi njësë një farë fryme, por unë kam qenë pjesë asoj fryme, jo vetëm me natyresht në përmes punës time, por edhe aktivitetit që kam pas për me i pa në ndeshjet e kombëtarës. Edhe kjo është një shembull tjetër ku dashuria është mbi gjitha, edhe dashuria është ajo e cila të frymëzon të krijosh gjëra. Tash po nisi me projektin më të madh të zemrës që e kom pasë ndo njëherë, edhe me të cilin praktikisht edhe sot, nga i cili sot më njohin. Hajde. Pa të bëjmë një pravë njëherë, dini kush është këtë projekte? Gjetë. Da, gjetë. E kam pasë fatin e madhë që një bornin ta bëj me Edën,
Eda e ka kalu disa dit në, në Kosovë bashkë me neve edhe e ka prietu një ngjarje që për mua shpesh më zhduk se është ma madhe se vetë jeta. Do shta pak është vështirë këtu në Shqipëri me sfigu, po po tjetoni në Kosovë edhe po të përjetoni disa gjëra që kemi përjetu në atje, kishit me kuptu se dëshira për pavarësi në Kosovë, prej se kam lindë, prej se di për vetën, ka qenë një prej gjërave primare, gjërave që është për folë më shumë të dëshira e mathmaja të shumë njerëzve, për cila shumë njerëzve e kanë humbë jetën, para edhe gjatë luftës, për cilën unë vetë jam kthy prej Anglie në vitin 1999 edhe kom luftu disa muaj në Kosovë. Edhe me ardhë një moment ku po shpallët pavarësia, ishte tepër frymëzuese dhe tepër e rëndësishme për mu me bo diçka edhe për gjithë ekipin tonë. Edhe 10 ditë, falim 11 ditë para shpalljes pavarësisë, ne u ullëm edhe thamë hajtë përbojmë diçka. Edhe nuk na ka marrë mendja, na ullëm komplet për një projekt tjetër, diçka për futbol, 2011-ën ishte kampionati botëror. Edhe përfunduam duke folë për Newbornin, duke folë për projektin e pavarësisë edhe se çka do t'jetë ai. Pak kush kishte me thënë se në fillim të asaj mbledhje kishim me dalë me një ide për një monument, por ja që doli 2 orë më vonë. Edhe doli qëllimisht në gjuhë angleze, me qenë se unë sa kisha jetu në Angli 12 vjetë, sa herë që kam botu, kjo është interesant edhe për ju që studioni media, sa herë që është botu në doj artikull për Kosovën, gjithmonë në foto është paraqit o një plak pa dhëmbë, o një fmi pa roba, edhe ka japë një imazh vizuel të të mërshëm për Kosovën. Edhe sa herë kom lexuar artikullin, kom pa fotografit, kom thonë kjo s'është Kosova që prej cilët unë kam ardhë. Edhe dëshira primare e imja ka qenë që t'ja japim një mesazh botës, fonti është DIN, edhe faktikisht është një libër, The Graphic Design Reference Book, i cili është botu para një 4-5 vjetësh, edhe i cili është një prej librave më të mirë për dizajnerët, se aty janë referencat e dizajnëve më të mira në botë, ku jipën shembuj të ndryshëm të formave të ndryshme të dizajneve, është logo e Coca-Cola se Pepsi te, brendet më të mira, më të famshme në aty. Edhe aty flitet, është një seksion ku flitet edhe për fontet edhe për shonjat. Edhe një prej, kur në atë seksionin ku flitet për DIN-in, DIN-i është një font, është shumë interesant edhe prej arja DIN-it. Deutsche Industrialische Zdiqka, është font të cilët Gjermant e kanë zbulu për dorim industrial, edhe është një font shumë i famshëm në botë. E të shembullit e DIN-it është edhe Newborni, që është privilegji madhë me qenë në atë libër. Kjo vepër është bënë 2008-ën, edhe unë kam vlesë sa kjo vepër vetëm deri e kom bo veprën tjetër të radhës, se cila është largë ma e kesi se kjo. Edhe jam vazhdimisht në ndjekje të veprës së radhës, edhe së veprës së madhe, sepse tashmë u bënë 6 vjetë edhe unë pëndijem që nuk vlej ma sa kam vlejt një kohë. E kjo duhet me shërpy si frymëzim edhe si motivim për gjithë juve, ashtu si shërben në akoma për mu, sepse për jetimin që kom pas kur i kom fitu këto qmime, e dine e da shumë mirë, po sa që ishtë për luanin e artë, kur ushtrima ditë në tokë, komplet zyrja edhe qanim si fmit, e që u nisa, 6 orë ma vonë u nisa në Francë me marë qmimin, jam për jetime që po i pëshiove e përjetove njëherë, kime i kërku gjithmonë. Është pak si drogë. Mirë pafshim në takimet e tjera. Faleminderit.